Sigurisht që është një situatë që vazhdon prej disa vitesh. Kjo ka qenë arsyeja kryesore pse ne kemi kërkuar shkëputjen e lidhjeve midis politikës dhe krimit. Kjo ka qenë arsyeja pse kemi patur pjesë të programit ton luftën ndaj fenomenit të drogës, sepse pikërisht trafiku i drogës edhe veprimtaritë të tjera kriminale të kësaj natyre sjellin ngjarje të tilla të rënda kriminale që trondisin mbar opinionin, siç ka ndodhur edhe në qarkun tuaj. Janë duke verifikuar, është duke verifikuar një nga kryebashkiakët e qarkut të Lezhës. Sigurisht, ashtu siç kemi vepruar edhe në raste të tjera, në momentin që vërtetohet që ka probleme me ligjin e dekriminalizimit, faktet dhe dokumentacioni për katës do të bëhet publik. Po ajo që dua të konfirmoj është që një nga kryebashkiakët e qarkut të Lezhës, pra bashkie që përfshihet në qarkun e Lezhës, është në proces verifikimi nga Departamenti për Katës në Partinë Demokratike. Që do të thotë, kemi informacione që mund të ketë probleme, informacione cilat po verifikohen. Unë besoj që për qarkun e Dibrës është e qartë që shumica e kryetarëve apo kandidatëve të Edi Ramës në bashkitë e qarkut Dibër në zgjedhjet e fundit jo vetëm kanë të shkuar kriminale, por janë edhe kriminal në veprim. Janë pjesë të dosjeve hetimore dhe shumica për tyre nuk do të kishin zaptuar bashkitë, por do duhet ishin prapa hekurave. Sigurisht që kemi në proces verifikimi dy prej tyre, mbi të shkuarën kriminale dhe sa po të disponojmë informacionin e plot, me që se po flasim nga Dibra, nëse na rezultojnë e provuar e shkuar atyre kriminale, do të ndajmë atë me opinionin publik.